çdo të mërkur këtu në dita jonë ne kemi bashkë me ne edhe profesor Edmond Tupen i cili vjen bashkë me 5 fjalë zonë zotrin dhe shprehje gjuhës shqipe që duam t'i shpëtojmë e t'i ruajmë e t'i përdorim. Profesor, mirëmëngjesërisht. Mirëmëngjesi. Profesor, jemi vërtet kureshtar. Të dim se cilët janë fjalët që do na. Atëherë, lejo të vësyzet? Patjetër. Marinia tepër për të dhënë syzat. Edhe unë jo, mos kemë rak kemi bashkë, kështu që gjithsesi. Faleminderit që nuk le vetëm. Faleminderit që nuk le vetëm. Atë fjala e parë që kam dhënë sot, zonja zotrinj dhe zonjusha kuptohet, është fjala detyroj. Detyroj, që vjen nga fjala detyr. Për shembull, unë sot akoma si kam bërë gjithë detyrat e shtëpisë. Pra detyrohem ose do të detyroj dikë ti bëj ato. Okej. Pra detyroj 10 rreth që fatkeqësisht në gjuhën e medieve. Po zvonçohet gjithmonë atë me fjalën obligoj. Nga anglishtja, nga frëngjishtja, nga italishtja, besoj aty jemi. Rrëdhimisht rrezikon jam për shembull, rrezikon gjithë familja e fjalëve. Për shembull, duke zëvendësuar detyroj me obligoj, do them që e obligova dikë të bënte këtë. Dëgjojm obligimet familjare. Obligimet, dikush është më zënë se ka obligime familjare, po pa ka detyrë shtëpie, detyrë familjare. Po. Jam i obliguar të, do vidi ai do ta themi, jam i detyruar të. Kam për detyrim, e tham, kam për obligim të. Do allakaten struktura tashmë të leksikalizuara, do më dhënë të ngurtësura për gjysmën se kresisht të gjuhë shqipe. Përse fjalët kanë lidhje, krejnë familje. Pra, krejnë familje. Pra, rukëtën për profesor, edhe pse mund mos jemi duke e përdorur për zënësuar këto fjalët rrotull, i po thoni që detyrimisht, fjala obligim do të vi e t'i zvëncoj këto. Po, do vi, do vi, është e pashmangshme. E kuptojnë çfarë do mi bëhet gjuhë shqipe? Fjalë të tëra, fjalë familje, fjalësh. Pra nuk i thjesht një fjalë, por është një familje e cila. Që bie nga kalon nga fondi aktiv, siç thonë gjuhëtarët, në fondin pasiv. Pasiv, kuptohet, por nuk përdoret. E pak nga pak pastaj bie në harres. E humbet. Humbet, dhe humbet. Kjo ishte fjala e parë, le të kemi një fjalë të dytë për ditën e sotme me profesor Tupen. Po, fjala e dytë është i vetëdijshëm ose i ndërgjegjshëm. Janë sinonime, pa kanë të njëjtin kuptim. Po gjithmonë në motive po zonë fjalën koshient. Koshient, në italisht. Është qartë që familja e fjalëve do të absorbojë këtë. Sepse nuk do themi më vedi, do themi koshient. Apo jo. Nuk do themi më ndërgjegje, në një tarmë jo fort të largët, unë e ndjej. E ndjej. Me është instinkti i gjuhëtarit, i përkthyesit deri diku i shkrimtarit gjithashtu. Pa, fjalë që do bie në fundin pasiv të dashur pak. Nëse mund të flasim pak për arsyen pse do ta çfarë është që do ndryshon të një fjalë si që në të ndërgjeshëm në të bërit koshien, çfarë shtyn këta njerëz drejt përdorimit të këtyre ka kategori, ka nën kategori njerëz që bëjnë këtë dhunim. Është qëllimi thoni ju bëhet në mënyrë të pavetëdijshme? Po, janë të dyja. Dikush e bën në mënyrë të pandërgjeshme, sepse ka lexuar shumë këtë gjuhë ose ka jetuar gjatë. Po, kjo është e absolute se Blendi ka jetuar gjatë, Im vllai ka jetuar shumë gjatë dhe kur vjen në Shqipëri flet shqipen këtë pas. Pra këta e bëjnë, po themi me koshiencë, do thosh nga mamë. Jo. Këta, po, ka që e bëjnë, kjo është, na që përdorin fjalën conscious ose koshiente ose conscient, u vjen më kollaj dhe e nxjerrin. E shqiptarizojnë conscient, koshient edhe e thonë. Por ka një kategori që janë snobistët, snobët. Në ata e këtë, e di. Unë ata e kam. Ata që duken... Ba, ka dhe figura politike që e bëjnë të qëllimi. Pa, nuk po jim në ullësia se nuk është qëllimi edhe misioni. I këtyre pak minutave që kemi në... që kemi në dispozicion, pra që ka i në Shqipë, pa që kemi mundësin të i përdojme. Mje, pa, dakord. Në rregull, e gjitha mënyra për të mos thënë. Po, profesor, edhe me çfarë fjalë që kemi këtu, më lejoj që të them që njerëzit e vlerësojnë shumë këtë nga reagimet që kemi për këtë rubrik që bëjmë së bashku këtu top 5 fjalë, janë shumë pozitive, njerëzit janë të lumtur që të paktën kjo edhe kjo na bën dhe neve, me thënë drejtë, më një ose të lumtur. Patjetër që po. Ka një emision në TV5 Mond, pra TV Franc Pesa për botën, po. TV5, TV5 Bota, po shqiptojmë. Që ka një mision që është gjatë 2 minuta dhe quhet Merci Profesor. Është një profesor shumë i ditur që merr një fjalë. Një fjalë shpjegon origjinën dhe përdorimin, kaq.
1 minutë e 22 minuta. Sa mirë. Po kaq. Mund të mbajmë leksione të tjera. Ne kemi profesor mjaft të ditur, shkëlqyshëm. Jo me një fjalë, por 5. Është 5 herë më mirë. Jo, vetëm. Oh, nuk është çështje sasie. Mirë, kalojmë profesor te fjala e tretë. Fjala e tretë. Ah, këtë shak pak do la frëngjisht, se si shak kam gjuhë, pra mjesë, se s'pa një frëngjisht, shak gjuhë, shak shtua. Êshtë fjala, më jem një general, jo si grad ushtarake, por në kuptimin një përgjeshëm, dhe në digjëm gjithë, mone më tepa, shojmë të shkrua, që domos, sponsor general. Atere, këtu me gjithë mënd, më vjen të klith të ulluri. Atere, pas kemi sponsor general, duhet kete sponsor kolonel, sponsor major, sponsor kapiten. Spojim tek, spojim tek kapteri. Tetarët e këta nuk i dojnë njeri. Tetarët e nuk i dojnë njeri. Nuk i dojnë njeri. Do me thanë, këtu, kjo është një, nuk e di. Ka? Kjo është dhe mos dije, në fakt, sepse tani dije në kundërshtim me një fjalë që është në Shqip, po ka një tjetër kuptim. Tjetër kuptim. Pra general do të është një gradë ushtarake, pik. Po, pik, po. Por, ka një preshim. Fjala general në kuptimin i përgjithshëm, është bëhet në Shqipë, është bërë term teknik, ose gjysëm teknik në gjunë e teatrit. Prova generale. Prova generale. Ka hyrë. Por është term teknik. Mund të thuj shumë mirë prova e përgjithshme. Po ne kuptojmë, po. Po, mund të thuj shumë mirë prova e përgjithshme. Po dikush e futi, pra arsye që ai di, në qoftë se është gjallë, urrejt jetë gjallë, po jo, është e vjetër. Sa formoj një top fjalë, do të thënë prova generale që rrin më vete ashtu. Rrin më vete, po. Nuk gatrohen me ushtrinë. Po, po, unë s'mund të them, generalisht, vera është e nxehtë në Shqipëri. S'mund të them këtë. Por po shkojmë drejt saj. Nuk e di, drejt saj tamam nuk e di, po generali është si ameba. E kemi bërë në biologji. Një që lisë, por... Një që lisë, por shumohet, a? Shumohet. Që që këtu është rreziku. Atëherë, kalem të me lehen tuaj? Po si. Ndo shtë edhe pa lehen tuaj. Sa egoist jam. Fjala e katërt që isha këmb ngul. Këmb ngul. Në shpreha ngul këmb. Ngul këmb. Atëherë, Insistojë. Vendosmërie, për shumë. Insistojë. Insistojë. Më dalujem të lojë. Më ne gjemë cilë është jena... Dhe për gjele uaj që mund dalujem të. Për një fjallë të pakëta. Pa, insistojë. Përdore të dendur, është në fjallorë, por... Shumë përdore të fakt. Unë do dojë që në fjallorë të gjusë Shqipe, leksikografët, që mere me këta dhe ka që janë shumë të mirë, të moshës së thyër dhe të moshës së pa thyër dhe së pa krisur, duhet të shtojnë diçka në shëmbullin e fjallorëve francez, ku thuhet, jepet një term anglisht i ka hyrë, dhe thuhet hap-lap, rekomandim, ose përshilë, dy pika, shqipë thuhet. Ata thonë frëngjisht thuhet, më mirë të thuhet, në shqipë, pa tjetër. E kërë një shfutu fjalla intervenoj për ndërhyjë. Hape. Por nuk e përmban fjallën ndërhyjë në zërin e vetë. Kur thuhet intervenoj tani, Që në mënyrë insistuese mund thuhet kjo. Po, se se mund themi institutivisht, në institut, në gudit, s'ka si thuhet. E, vërtet. Shqip thuhet, natyrshëm, se mund themi këmbgull shmërisht, do themi me këmbgullje. Po, këmbgullje. Ka mënyrat të natyrshme të një gjuhë, ku gjera thuhet, pra ka mënyrat të veçanta të një gjuhë, ku gjera, si pas të cilave, gjuhë, toksial që fjallia thuhet natyrshëm. Puna është tek natyrshmëria e gjuhës. Sepse thot një 118 një shkrimtar francez, Detouche, thoshte chasser le naturel, il revient au galop. Dëbojeni të natyrshmen, ajo kthehet me vrap. Vjen vetë, pra. Vjen vetë, vjen vetë. Në instiktive. Shumë interesante. Atëherë, fjalla... Kemë mbritur tek fjalla e pesë, e pesë dhe e fundit, kushtoj. Kushtoj. Gjagjës, fjale e huaj që po rezikon kushtoj në qëkuptim, kushtoj vëmëndje, kushtoj, apo? Jo. Apo në kuptim e kostos. Nuk e di. E kostos, apo kostos. Marrë një liber dhe, profesor, keni pëtu një liber të lutën. Ma? Autograf, mip autograf. Po, me autograf, kjo është mënyrë elegante për të thënë, po
Tjera? Ma dedikoj një. Dedikim, po ka hyrë në mënyrë pabes. Shikoni që ndodh me fjallën dedikoj. Për një libër, thuhet, e ka dhe fjallori gjithë Shqipe, profesor, do më kushtoni këtë libër? Këtë libër ja kushtoj në nësime, këtë libër ja kushtoj shoku tim. Po ta kushtoj atë. Po nuk përdoret, duket e çuditshëm. Kur nuk përdoret një term, duket e çuditshëm. Kështu kanë thënë me shumë fjalë shqipe. E kam thënë bikur me fjalën prodhim, produkt. Bikur prodhim ishte procesi i prodhuarit dhe prodhim ishte objekti i prodhuar. Çfarë? Tani thuhet prodhim për procesin dhe thuhet produkt për atë. Thuhet prodhim e bujqësore, prodhim e blektorare. Tani nuk thuhet produkte. Ndërkohë që është e kotë, sepse pasuria një gjuhë nuk është thjeshtë kemi sa më shumë fjalë, sepse pasuri është edhe të kesh një fjalë po me tre kuptime. Me tre kuptime. Prandaj, atëherë dedikoj, pastaj kemi kur vjet bëhet fjalë për një sukses, për një arritje që keti në jetën profesionale. Këtë ja dedikoj filanit. Jo, zotëri. Për këtë i detyrohem filanit. Për këtë ja mirënjohës filanit. Ka platforma. Pra jo dedikojnë. Në fakt, ka hyrë kaq shumë kjo fjalë, sa që ju, më duke që thoni që është një fjalë e huaj, thua, au. Në fakt, në një kuptim, për shumë, në anglisht, dedication, do të përkushtim. Pra është, kur dikush është i dedikuar, është i përkushtuar. Ja një fjalë tjetër, përkushtoj që po zvonsohet nga... Ka prirë të shumë i dedikuar, po? A thuhet, thuhet. Po, po. A shio? Do hyrë dhe këtë vjetë, a shumë i dedikuar, që i përkushtuar. Po, po. Për nanën, për baban, për shokun, për qendrën e punës e tjera tjera. Që që e vrede dhe përkushtimin, pra, në rrugë e si për? I rrugë, një rrugë e dy punë. Një është vrede për ta rrugë e, sepse shtale profesori... Me një të rënë, bëjmë dy të rënë. Pikërish, pra, se nuk është e ikëm vetëm një fjallë, apo ikëm një familje të tërë, dhe kjo është vërtet për të... Me një të rënë, bëjmë dy të rënë. Dy të rënë, asa kjo është paka artificial, nuk është e natyrshme, po. Me një gurë vrasim dy zojsh, dhe jo e kundur ta, me një zokë vrasim, njallim dy gurë. Se bëjtë të kemi atë shanë, shumë interesante sot kjo përzinje e fjalës për sot, do ta them. Faleminderit, domethënë di si që ka qenë interesante. Shumë mirë. Jo, ishte vërtet, ishte. Nuk është që nuk është interesante sa do jetë nesër. Dhe më mungoi. Vërtet më mungoi, ja. Mirë, në rregull, kujtojmë gjithashtu që pikërisht këto pjesë të emisionit ton, pra të mërkurave që ne kemi profesor Tupen, i gjeni në faqen e dysnn.com, mund t'i gjeni të tëra, janë të publikuara, janë ajo e fashmirë, të mëveçëm po. Të publikuara, mund ta them profesor apo jo? Po, ka hyrë publikuara po. Ë, jam në rregull? Të botuara. Të botuara, po. Të botuara, po, ka mund ka hyrë publikuara, po. Ka hyrë publikoj tash, që do thotë Ministria e Punëve Publike dikur në kohën e Zogut, po. Quhej Ministria e Punëve Botore. Aha, po. Botoj, gjë thot botoj, e bëjt e njërë për botën. Por është që përdojshit praqen, nëse e nëzirë nga përdorimi, fillon e të duket si diçka e çuditshme. Por nëse do e këshim përdorë gjatë gjithsa kohë, botore, do të këshim që nuk e... Botore, po, i ka fjallë shiva, dhe thonë pasa shiva nuk ka fjallë. Po syrim, ka një plaqë brënda. Mirë, të besojmë, dakord. Pra, vizitoni faqen e dysnn.com dhe do të gjeni gjithçka që profesori ka thënë që erën e parë, që në takimin e parë ka qenë me ne, do të shfaqim, do të publikojmë, do të transmetojmë, do të bëjmë të njohur, edhe këtë që sa po realizuam sot, që nuk keni shansë për të bërë asë. Po se po, e kam këtu. Shkompleksoni. Shkompleksoni.